komuna, departamenti I drejtorisë së policisë Ulqin dhe qendra për punë sociale janë bashkuar për të luftuar dukurinë e lypsarëve. Dhe si pas koordinatorit të policisë komunale, Amir Mehmeti, do të jenë më shumë se kur këmbgulës për të zbutur sa më shumë se është mundur problemin e lypsarëve në komunën Ulqinit. Gjatë sezonit veror, qyteti ynë vërshohet nga lypsarët që mund të gjinden në çdo qoshtë të rrugës. Po, policia komunale çka I përket lypsarëve nuk është kompetente, por gjithmonë në bashkëpunim me qendrën për punë sociale dhe policinë e shtetit, në bashkëpunim jemi në teren dhe në vendngjarje, sidomos në plazhin e vogël, për çdo natë. Ku qendra për punë sociale ka dërguar një listë me emrat e punëtorëve që do të jenë në teren gjatë javës në vijim. Në takimin e ekipit të ngushtë të trupit koordinues që u mbaj ditë më parë nën kryetaria komunës, Hatixhe Gjoni është caktuar koordinatore e këtij grupi që do të vëzhgojnë terrenin për të identifikuar lypsarët dhe marr hapa konkrete për menjanimin ose transportin e tyre nga vendi që vijnë. Kryetari komunës të dilen ka marrë një takim me trupin koordinues dhe në këtë takim është caktuar nën kryetaria e komunës Hatixhe Gjoni, koordinuese për këtë çështje. Ku prej asaj nate, të them, prej asaj nate jemi së bashku në teren për të vazhduar situatën që gjendet të thonë me së tepërmi në plazhin e vogël. Ndërkaq Mehmeti u shpreh se nga dita diel në teren nuk kanë vërejt lypsar duke kërkuar lëmosh, por kjo nuk do të thotë se nuk ka. Policia komunale me ekipet e përbashkëta do të vizitojnë terenin çdo ditë deri në fund të sezonit turistik, veçanërisht pjesën nga rreth rrotullimi deri në plazhin e vogël, në mënyrë që të veprojmë në mënyrë represive kundër lypsarëve dhe atyre që I çojnë të tjerët të lypin. Për të dilën, nuk kemi parë. Janë gjendën femi, tullur, por duke lypur, nuk kemi takuar. Të them, për të diles. Jo me larkë sëmram, kemi pasur thirje nga prënarët, afaristë hotelier, për plazhët e vogël, ko në kanë thirur në telefonin zyrtar dhe në kanë thënë që në kanë hypur në lokal. Dhe bën shqetësimin e mesafirëve. Që i përket shqetësimin e mesafirëve, ne kemi dalur, por nuk kemi kompetencë sepse është pronë e tyre. Dhe unë i thras të gjithë ato pronarë që ta në ndihmojnë edhe neve, që mos të lanë të hypin mëran në për lokale, sepse ata jonë të zotë e restoraneve. Sidomos për fëmijët, që gjendën në plazhin e vogël, nëse ato nuk janë të ulur ose të shtrim dorën, nuk kemi që të bëjmë as ne, as qendër për punë sociale, as policia shtetit. Nëse janë duke lypur, ne me ndihmën e koordinatorës tonë, në kryetares Hatixhe Gjoni, do bëjmë që do marrim një kombi dhe në bashkëpunim me të dy organet do t'i transportojnë dhe të marrin masat ndeshkuese. Do të jemi çdo të dy të natë në teren së bashku me ekipin e caktuar në mbledhjen e trupit koordinues. Problemi lypsarëve më shumë është I shprehur në për lokale, andaj I bëj thirrje afaristëve që ata veti marrin situatën në dorë, ti dëbojnë nga lokalet, sepse nuk kemi baza ligjore të veprojmë mbrenda lokaleve, u shpreh Hatixhe Gjoni, koordinatorja e trupit koordinues për përcjelljen e situatës e lypsarve në teren.